shkon në 420 numri bernave të cilat rimbursohen nga qeveria. Këtë e konfirmoi kryeministri Sali Berisha gjatë takimit të radhës së Këshillit të Ministrave. Për kryeministrin, rritja e numrit të bernave do të thotë që edhe fondet e qeverisë për këtë sektor të rriten të paktën me 90%. Kjo listë këtë vit arrin në një numër rekord ilaçesh. Prej 420 medikamentesh. Nga 3.8 miliard lek që ka qenë fondi i rimbursimit për mjekimin e qytetarëve shqiptar me ilaçet e quajtura generike, sot ky fond është 7.4 miliard lek. Pra, është rritur me mbi 90%. Duke u ndalur në zhvillimin e zonave malore, kryeministri propozoi ngritjen e një task force e cila do të përcaktojë zona turistike malore. Zoti Berisha tha se do të mbështesë investitorët në zonat malore, ndërsa tha se në ndim të saj nuk do të ketë taksa për 8 vitet e ardhshme për të gjithë investitorët. Nxitja dhe gjetja e stimujve për ata që investojnë në këto zona është jetike, është përcaktuese për zhvillimin ekuilibruar të vendit. Shumë shpejt, në kuadrin e Komitetit Ndërministror për Turizmin të aprovohet paketa ku zonat malore në cilat nuk ka investime të përjashtohen për statuset 8 vjet nga çdo lloj takse. Zoti Berisha paralajmëroi se rritja e pagave dhe pensioneve do të vijojë. Për këtë kryeministri tha se javën që vjen do të miratojë në mbledhjen e qeverisë vendimin për këtë rritje.